Komisioni për punën, çështjet sociale dhe shëndetësinë, në cilësinë e Komisionit për dhënje mendimi, mori në shqyrtim projekt ligjin për regjistrin kombëtar të dënuarve për krime seksuale. Personi me këtë emër, me këtë mbiemër, me këtë datë lindje, ka qenë apo jo i dënuar për një krim seksual. Nuk e di nëse ju do ta vlerësoni, a duhet të ketë dhe të dhëna të tjera, si numri telefonit, emaili, ku diun, që duhet i marri, se di. Se di ta them realisht, se edhe vet kam një diskutim me këtë pjesë për nivelin e informacionit që duhet të marri. Policia është sigur që duhet ta ketë informacion të kompletuar, sepse ndryshe nuk ka mundësi ta para ta gjurmoj, ta monitoroj, nuk është e mundur, por unë ruaj gjithmonë atë gjykimi që duhet të jetë rrethi i atyre që aksesojnë këtë informacion duhet të jetë më shumë se sa institucione, se sa persona juridike, po për efektet të riintegrimit në shoqëri të kujdo, edhe atyre që kanë kryer këto lloj veprash penale, njihet ky lloj instituti. Ligji nuk krijon përplasje me këtë lloj instituti sepse nuk ta heq ty të drejtën i të konsideruarit i padënuar, por unë besoj që në çdo rekrutim që ndodh në punë, sigurisht që ka rrethana që të shmohen objektivisht dhe mbi bazën e dokumenteve, po ka dhe të tjera që të shmohen subjektivisht edhe mbi bazën e perceptimit që ti krijon, për shembull nga një intervistë me personin. Dhe kjo është një ndër ato lloj konsideratash që veçanërisht ato lloj pundhënësish duhet i bëhet alertuar që të mos i përfshijnë sepse risku është i tyre. Policia e shtetit raporton për afërsisht 120 deri në 150 krime seksuale në vit, të kryera ndaj grave dhe fëmijëve, nga të cilat gjykata tona arrin të dënojnë vetëm 43% të tyre. Vendet e zhvilluara kanë që në vitin 70 të shekullit të kaluar, që i kanë krijuar këto mekanizma mbrojtës. Mbi 80% e krimeve seksuale të raportuara ndodhin ndaj personave nën moshën 18 vjeç. Qëllimi kryesor i masave të tilla ligjore nuk është vetëm krijimi i regjistrit, por parandalimi i krimeve seksuale dhe mbrojtja e përditshme e fëmijëve nga pedofilët dhe grabiqarët seksual. Kjo arrihet duke e pajisur policinë dhe organet ligjzbatuese me mjetet e nevojshme për të gjurmuar pedofilët dhe për të parandaluar dhunën seksuale të fëmijëve.